Mirëmbrëma të nderuar të shikues, ja ku jemi takuar në minutat e emisionit tonë të përjafshëm Meridian 19. 62 vjet më parë, më 5 mars të vitit 1953, ndahet nga jeta diktatori Gjorgjan Josif Stalin. Por teksa pasardhësi i tij, Nikita Rushov do ta kritikonte madje edhe dënonte atë pas vdekjes në Shqipëri deri në muajt e parë të vitit 1990. Për fatë keq, ky diktator ishte gjallë dhe madje në këmbë. U desh një kuraje e jeshtë zakonshme, e disa eksponentve të veçantë të rinisë shqiptare, të cilët me shumë guzim, duke shpërfillur edhe vdekin, edhe të merët e sigurimit shtetit, erëzuan këtë idhull të rem të shqiptarve. Kjo është hyrja e misionit tonë, dhe i ftuari është një protagonist absolut i atyre vitve. Është Zoti Bujar Nalbani. Kemi fatin ta kemi sot për të ndjekur rrëfimin e tij gjatë. Mirëmbrëma Zotin Albani dhe mirë se erdhët në studion e Meridian 19. Mirëmbrëma dhe ju falenderoj për ftesë. Atëherë, pyetja e parë e drejtë për drejtë, si e morët edhe kurajë të madhe, duke shpërfillur edhe vdekjen për të vënë dinamitin në zemër të shtatorës së diktatorit. Shiko. Unë rrjedh nga një familje antikomuniste. Vetë brëndia e familjes time më ka edukuar që fëmi me parimet e drejta që i takoj njërzimit, rrasës njërzore, dhe në një farë mënyre komunizmi ishte e që e bëri njëri unë, e tjetërsoj njëri unë, në parime, në ideale, në karakter, në dignitet, në personalitet, në gjitha. Kështu që duke rrjedh nga kjo familje e cila për fatë të mirë, kishte edhe një gjysht të emigruar në Amerikë 20 e ca vjet, dhe sillte prej andej demokracinë amerikane. Por, nga që nuk e hante kurbetin dhe donte të kthehej në Shqipëri dhe të investonte pasurinë e tij që buri atje, erdhi këtu dhe gjithçka bleu dhe më vonë, siç e dini, ja mori komunizmi të gjitha pa i kthyer asgjë, siç ja u mori të gjithë të pasurve në atë kohë. Sidoqoftë, duke u rritur nga kjo familje, duke ardhur nga kjo familje, në fëmirin time, për shkak të një xhaxhaji i cili na u arratis në vitet 48, kishte qenë partizan, kishte luftuar në dy brigadat, 7 dhe 16 sulmuese, dhe ai pa pritmas në 48, siç më thon, mbasi unë s'kisha lindur, po më vonë më thoshin u arratis. Dhe na vuri një dampk të zezë në atë kohë, dampk e zezë në klapa, sepse ajo ishte diçka e mirë që ai bëri, ai bëri zgjidhjen e tij. Pavarësisht se ligjet e asaj kohe dhe censura e asaj kohe ishte që ne ta vuonim edhe në brezin e tretë, gjë që nuk ishte e drejtë. Siç e kanë vuajtur të gjithë, ju jeni dëshmitar. Dhe duke u rritur dhe duke u formuar si djalë dhe si i ri në këtë familje, unë kuptova më mirë se kush ishte komunizmi, se kush ishte, kush na përfaqësonte. Fati ynë i keq që via demarkacionit e cila ndau Europën e pas luftës së dytë botërore, e futi Shqipërinë në hullin e lindjes, atje ku ne nuk e kishim vendin. Pse duhet futeshim ne në lindje? Pse duhet futeshim ne në sistemin komunist? Kjo ishte një hile e fuqive të mëdha të cilat dominoheshin atë kohë nga Anglia, Franca, të cilat për fat të keq, përveç Shtetet Bashkuara të Amerikës asaj kohe, edhe që bën luftë të pandërprerë për të paktën mos na coptuar në atë kohë, por ne u futëm për fat të keq në atë hulli, në atë lindjen e tmeshme, e cila dihet për pasojat dhe komunistizimi dihet se çfarë pasojë është lanë në vendin tonë. Prapa mbeti mjerim një popull të deformuar në karakter e kudo. Një varfëri të tej skajshme të tjera, gjera që dijen. Dhe duke u rritur, u formova si njeri, u formova me edukatën time perëndimore. Sepse rrithja vërtet nga një familje me dinjitet dhe me anë të djatha të cilat ishte familje, e cila ishte familje përparimtare. Sa është duke marrë shkasë nga gjyshi i cilin më tregonte historitë e Amerikës kur ishte i vogël. Atëherë kuptova dal nga dal se historia e xhaxhaj tim do na dërmonte dhe vërtet na dërmoi. Gjithë plejada e nipërve, të cilët ishin fëmijët e djemve të tij ose të vajzave të tij,
u persekutua të mërësisht, ne nuk në dhanë atë shkolla në atë kohë. Shkoje dhe të shkolla e mesme dhe nuk ishe të drejt të formoheshe me talenti që mund të kishe dhe me atë aftësin që mund të jebje këti kombi. Dhe djetë shumë mirë që kjo poshtërim vazhdojnë dhe dhejt e brezat e tret të asaj familje që kishte këtë problem. Jo vetëm unë që kishe një gjëgjat aratisur, po gjithë familjet e pasura, të cilët i etiketonin kulak, të gjithë ato të cilët nuk ishin dakord me regjimin, dhe i internonin, i pushkatonin, i burgosin, i bënin, të gjithë kishin një precedent, dhe po thuj se po vinde 50-50, thot anglezi, 50 me 50 po vinde popullësia ajo që përfitonde nga komunistët dhe ajo që nuk përfitonde. Dhe në atë ko, vajta dhej në nivellet e shkollës së mesme, nuk ishte e pa mundur të bëra një shkollë dhe mesme mekanike, elektrike, ju futa një shkollë dhe mesme ekonomike, po pa rezultat, sepse kur vine puna që duhet dilje të shkolla e latë, as i bërë shfjallë. Kështu që kjo revolt dhe kjo veçim në ndërvite mua më bëri të formosha ndryshë. Për fatë mirë, unë jetoja në ato kohë në Tiranë, ishte vitet 84, të cilat mua më bën një regullim që i bëra vetë vetës me antët disa miqve, vajta përsëri në Tiranë dhe atje e gjeta vetën më mirë intelektualisht dhe punët i merja si pas hapsësive që kisha, se ne të persekutuar gjithmonë kemi mbijetuar. Nga që ne në luftonin, ne mundoheshim të mbijetonim me punë, me aftësi, me dije, me profesionalizëm, me të gjitha, sepse dinim që vetë ne luftoheshim dhe nuk mund në ndimon dhe njëri tjetë përveç vetë vetës. Kështu që në ato nivele që isha si djaliri me profesionet në atë kohë, që aqë sa me lejonin, sepse nuk mund lejonin më të ebër, jetoja në Tiranë dhe kam parë disë nivele të jashtëzakonshme. Shikoja atje byron politike, shikoja nivelin jetesës tyre, familjeve të tyre, shikoja nivelin mizerabël të poplit. Koha e tolonit. Akoma më tepër në vitet 88 e mbrapa, e cila soli dhe edhe një impakt të jashtëzakonshme në ekonomi shqiptare, arritën drejt e tolonit, si shtatë dhe ju, të vëzimet e trizgëzimet e Ramizalis, sepse Maçoku i madhë kishtë e vdegur. Por, për fatë të keqë, ne na u dhanë shanset nga Europa në atë ko. Ardhja e Shtrausit, unë mbaj mëndë mirë. Ardhja e Shtrausit, ne do nga kishtë quar 20 vjetë për para. Akoma si ishte bashkuar Gjermania. Dhe aji na erdi si prelud. Pjatë e Florin. Dhe ne nuk e pranuam. Ne quam përfaqësues në Bundestagu Gjerman duke mbrojtër Marxizm Leninizmit, u othë një nga të gëdhena dhe atërshme, u othë një parlamentar Gjerman tha, orë zotërin, nga është ky Marxi, po ky është Gjerman tha, kur ne nuk e përkrajmë dhe nuk e duam tha, po ju thash ne, në thëmë, kaqë shumë e indoktrinuar ishte politika e atërshme e Enver Hoxhës, sepse nuk ishte puna, sepse aji nuk da i do të nga këta, por këta i nevojideshin, sepse diktatori Stalin ishte baba i ti në mentalitet, në të mirat materiale, në pushtet, nuk e ndante me njeri. Ishte një njeri cili, një autoritari cili gjithmon komandonde me shpatën e ekurt. Dhe kjo e berin që edhe në verojgjat të ndilë dhe rrugën e ti. Ishte një diktator të cilit vetë rusët e dënuan. Pikërisht, jo sepse e dënuan nga që, por i qka këtoj vojt e poblë sovjetik. Ju e dini shumë mirë, janë vrarë 20 milion sovjetik rus të republikave të bashkuara, vetëm nga ky diktator. 20 milion të tjerë u vranë në luftë për të asilë në pushtet dhe për të hequr të merin Gjerman të asaj kohë. Por 20 milion të tjerë i vranë ky vetë, me luftën e klasave, me gulagët, me internimet e të mershme, që shtë thema, të gjithë nga historitë i kemi parë se si, sepse jemi goxha dhe i kemi ledzuar të gjithë. Në më tanë, u kryua një diktator i dytë i cili ishe Enver Hoxha. Dhe qëllimi im për të nisur, duke parë dhe zhvillimet që po vini nga Europa, për të nisur revoltën kundër regjimit, ishte sepse ky diktator i jonë, kishte e marë pikërisht mësime nga ky diktator dhe nuk lëshon dhe gjë. Gjithë monumentet e Stalin dhe Lenin ishin gjitha qytetet shqiptare, pa të drejtë.
Ne ishim popull evropian. Kishim në një qytet që quhej Stalingrad, qyteti Stalin. Qyteti Stalin, për fat të keq kisha aty afër një monument. Po pasi me origjinën e nga Berati. Po patjetër, një monument i jashtëzakonshëm, nga që kam lindur Berati. Edhe kombinati tekstileve Stalin. Jo, kombinati tekstile ishte Mao Zedong, akoma më një diktator tjetër kinez i cili pasonte Stalinit. Por ky Enver Hoxha jon ishte tamam në vazhdën e diktatorit e pushtetit në dorë të hekur. Sepse interesonte kastës ti, ishte një kastë e cila prej 500 vetësh, e cila ajo duhet të kishte të mirat materiale, ajo duhet të ndante të mirat materiale, ajo duhet të vendoste, ajo duhet të bënde çdo gjë dhe ky popull ishte një thjesht një popull i skllavizuar ose i përpunuar, i baltosur, i cili prej atë argjilit formohej si të donte ai. Ky ishte njeriu i ri i sistemit socialist. I bërë me plastelin. Me plastelin. Dhe dihet i dashur se ku e çoi mendja e shkurtër dhe mendja kriminale atë njeri. Do të thonë, po mua më vjen keq se si nuk mundet njerëz të tjerë të cilët ishin dhe i shikonin se çfarë bënte ai Ramiz Alia me të tjerë. Por nuk e kishin guximin i dashur, sepse ai formoi dhe la pas të shoqen dhe të tjerë të cilët e çuan më përpara rrugën e tij. Po ku do vinin akoma? Bujar, më 28 mars 1990, keni vendosur dinamitin tek statuja e diktatorit Gjorgjan, apo jo? Po. Por besoj se kishit një plan të përgatitur mirë, me detaje, e gjithë lëndën eksplozive, dhe gjithë një plan ka bashkëpunëtor në rrethanat kur sigurimi i shtetit survejonte çdo insekt që fluturonte apo që ecte mbi Tiranë. Si e realizuat këtë gjë? Shiko, për hatër të vërtetës, po shikonim që po vinin ngjarje të mëdha. Ne nuk e shikonim të vërtetën, censura bënte kërdin. Një televizion shqiptar shtetëror i cili nuk kishte asnjë lloj tjetër televizioni privat. Ju e dini shumë mirë. Dhe ai fillonte të mbaronte me Partinë e Punës dhe me Enver Hoxhën. Fillonte që nga moda e mënyra e jetesës komuniste dhe mbaronte gjithçka tjetër ishte e prerë. Ne me ato kanaçet, ato antenat e brendshme fshehur nga gjithë ne shumë familje përparimtare mundoshin ta gjeni veten me duke parë televizionet e huaja, duke dëgjuar radiot e huaja, siç ishte Zëri i Amerikës, Deutsche Welle, atko Vatikani e tjera. Dhe siç thash, duke ardhur nga një familje e cila ishte antikomuniste në karakter, unë isha pjesëtar me vite i këtyre emisioneve. Mundoheshi me të gjitha format pa na kapur njëri, sepse ata bënin sondazhe dhe të vinin në shtëpi dhe duke hapur derën njerëz dhe shikonin se ku kishte televizionin, çfarë radio po dëgjoje. Për atë vërtetës të gjitha. Ku edhe muret kanë vesh aso kohë, kështu thuaj. Absolutisht në çdo tre veta një ishte spion. Në edhe në familje kishe vllane, kishe babane, ai kishe futur një përçarje brenda familjes shqiptare që mund ta ketë zili çdo diktator i botës. Dhe duke parë që po vinin zhvillime, duke i dëgjuar nga këto populli, jo, nuk po dëgjonte dhe nuk po, si gjithmonë i fjetur, i dërmuar dhe i sakatuar me atë prapambetje ekonomike, të cilë, si shtatë edhe ju pak për para, i trizimi dhe tuvzimi e këto po bënin kërdin. Arritën deri në një kile mish në muaj, arritën deri në një pako gjallë në muaj. Edhe në Mauthausen, dieta ushqimore ishte më e pasur. Pa tjetër, gjë që brezat duhet futur në kokë brezave të ri, që nuk e kuptojnë sepse u vjen ushqimi i gatshëm tani me të gjitha të mira, tregu është plot. Këto solli demokracia. Po nuk e kuptojnë që atyre një pako kafe kishte familja për një muaj. E një kile mish edhe 10 kokra veze, ju i dini shumë mirë. Atyre, duke parë që po vinin dhe ngjarje të vrullshme, po binte muri Berlinit. Po ngrihej Rumania, Polonia, Ungaria ishte ngritur me kohë. Po shembeshin sistemet komuniste të asaj kohe në këto vende. Efekti domino. Efekti domino tek ne për drejt, tek ne për bëndit një granit e cila efekti domino për plazësh. Nuk vinte, nuk binte. Atere, duke marrë shkash ishtë ashtë nga këto, edhe unë isha dhe një njeri cilë isha kundra të i regjimi, bashkë me një djalin e hallos tim, i cili ishte student, djali motrës e babaj, vendosëm që të dy ishim antikomunist, gjithë familja ime, si shtash, ishte antikomunist, gjithë zexhelarët e mi dhe i kishin hequr nga arsimi, nga punërat e mira, i kishin quar punëtor,
Sidoqoftë, ky djalë bashkë me mua dhe duke llogaritur që unë punoja në një vend ushtarak në atë kohë me Gjenjon. Gjenjon ishte shofer diku atje. Dhe mund ta gjeja me lehtësi dinamitin. Dinamiti s'kishte tritol në atë kohë, dinamit. Që të shponin këto që të... Fortifikimet e ushtërisë. Fortifikimet e ushtërisë, tunelet e famshme, të mbrojtje strategjike, ne i thim valle në gojnë e ujkut. Po lera se qishin ne... Ashtu e kishim baltosur të popull e në Rogja. Si do qoftë, vendosa të marë, vendosa me të bënim një akt që të zgjonim Tiranën, të zgjonim popullit, të zgjonim, të bashkoheshim lëvizjeve botërore, lëvizjeve europiane të cilat për fatë mirë po vinin. Dhe unë, si dëgjuesi i rregullt i zërit Amerikës në atë kohë, kam dhënë 3 intervista. Një intervistë kam dhënë në shkurt të vitit 90, po intervista në atë kohë të jepje intervist kundër Shqipërisë, sistemit komunist, ishte sikur të sillje vdekje me duart e tua. Le të dëgjojmë pak në audio të regjistruar të nxjerrë nga arkivin këtë intervist. Ju lutem regjia. Po të sakrifikosh e të presësh kushe tregun posh, të sakrifikosh me vite i racionuar dhe i kufizuar për ushqime, kjo është shumë vështirë dhe turp për një kompë. A mund të na thuani se çpo flitet dhe çpo bëhet për emigrimin ekonomik të shqiptarve? Për problemin e emigracionit ekonomik të Shqipëri, për para disa kove, asë mund të bëhe fjallë. Propaganda partijate shtetërore, ata e quande plajt të rëndë të sigaluar, dhe asë kishe vend në vitet e lundrë të partisët për shtetit popullor, ku nuk kishe asë dhefëri e asë papunësi si pas tyre. Shumë njerë, si do mos të rinjë, shumica të papunë ose të punësuar sa për të mbajtur gjallë frymën, bashkë me revoltën e shumë viteve diktaturë, provuan mundësinë për të dalë jashtë vendit në përpjekje për një jetë më të mirë, në mënyra të ndryshme të jashtë ligjshme, si duke u hedhur në ambasada, nëpërmjet kufirit e tjera. Duke u shliruar nga zhurmat dhe falsitetet e mbarshme, dhe duke krahasuar edhe nivelin e jetesës së tij shumë të ulët. Ka ardhur një shkreje e madhe e njerëzve për punën. Ata nuk gënjejnë më, nuk sakrifikojnë më, dhe nuk punojnë më pa u paguar më shumë e pa jetuar më mirë. Prandaj tani nga shumë punonjës po kërkohet emigrimi jashtë vendit në forma nga më të ndryshme. Duke më gjendur të pas gjendjeve të tilla për emigrim, qeveria herë pas here e ka pranuar këtë alternativë, me gjithse nuk ka organizuar lëvizje të tilla në anë të një organi ose zyre emigracioni. Zoti Arbana, ju si ekonomist, si shikoni zhvillimet më të fundit në Shqipëri? E shumë pa arsyeshme të shpreh edhe unë një mendim për periudhën që po kalojmë. Partitë e ndryshme, që janë krijuar me anë të programeve të tyre, synojnë të hapin vendin tonë drejt perspektivës së shpejtë zhvillimit dhe arritjes së standardeve ndërkombëtare. Kësaj aspirate aq të dëshiruar për popullin tim të shumë vojtur. Puna më ka çuar në shumë krajina të vendit tim, ku kam njohur njerëzit, kam njohur hallet e tyre, lafërin e tyre dhe prapambetin e tyre. Puna më ka sjell të njohë edhe burokracin, ose si të quhet ndryshe aristokracin e kuqe, të shohë mediokritetin e tyre, privilegjet e tyre dhe luksin e tyre. E është i dhimbshëm krahasimin e këtyre dy ekstremeve. Në vend të mirëqenies së bollëku të thonë, pashë dhafërin, në vend të luftës kundër privilegjeve, pashë përbarazin edhe eksploatë tyre. Në vend të liris, pashë ndalimin dhe burgosin e saj. Në vend të njeri u të ri, pashë një njeri frikaqaq, servit, spion e të pafe, e për fatë të keqë këtë njeri e veshën dhe me pushtet në shumë rastë. Sepse kështu e peshën interesat e kastës në fuqi. Kështu e peshën diktatorin e në vërë. Turm që t'i bindë e verberisht, e të terroriste për kultin e ti dhe të atyre për esë. Por koha bëndësajnë, diktatorët janë gjithmonë të destinuar që të dënohen me historie. Dëgjuat një intervist në ekonomistin Bujar Arbana mbi mekanizmin e rije. Po, sa po e dëgjuam zotin Albani? Atëherë, kjo ka qenë një nga intervistat e mia që për fatë mirë gjeta një magnetofon, se ku kishte magnetofon atë kohë? Magnetofonat dhe telefonat ishin mjetet të nomenklaturës, të drejtorëve dhe lartë, të kryetarëve dhe lartë. Ju e dinim shumë mirë.
Atëherë, me anë të një telefoni të cilit e rëmbeva diku në një zyrë, futesha në bodrumet e ministrisë, të kujtohet atëherë Ministria Bujqësisë kishte një anë e cila futesh qymyri për Kaldajën, futesha atje, lidhja prisja telat të cilat kalonit e zyrat telat e telefonit, vendosja telefonin tim që mos bënde rezonanca dhe këpusja fara dhe vendosja timit, dhe flisja, formoja numër, flisja me zërin Amerikës. Pastaj vija me vrap të radio në orën 7 darkës dhe djonim transmitimi që do bënde zërin Amerikës. Ishte diçka që vërtet më soli dhe më dha një satisfakcion që nuk do të haroj kur. Por më dha dhe shtyse që të kuptoja dhe që duhet të bërë diçka me madhe që të zgjohesh këtë popull. Në atë kohë mbaj mend sa ishte pushtatuar Ceaușescu. Rumania vrau brenda natës 3000 komunistë të lartë, të cilët ishin mbështetës të këtij diktatori rumun. Atëherë, bashkë me të shoqen, ndoshta ne i bëm gjyq kafesh të shoqes më vonë. Ju e dini shumë mirë se ai kishte vdekur. Dhe Ceaușescu nuk bori bunker, apo bori kryevepra në Bukuresht? Absolutisht, të shkosh në Rumani, unë kam qenë, në Bukuresht e kudo, në Timișoara e kudo, vendi jashtëzakonshëm. Po prandaj, sepse Europa e pa se kush ishte Rumania dhe prandaj e lejoi atë populli rumun, i cili ndoshta është më poshtë nivelit mendor se sa ne, por ama shkon në tërë botën tani me atë pasaportë, që i dha Europa, sepse sakrifikoi. Është integruar më shumë. U integrua sepse sakrifikoi dash, dasën pa mish nuk bëhet. Dhe pushtet pa gjak nuk merret. Ne na erdhi pushtetin në tavolinë. Sidoqoftë kjo i përket gjëra të tjera që mund të flasim më vonë, por duke parë që po vinin ngjarje të mëdha nga Rumania, dhe unë mendosa bashkë me këtë pushëri të bënim diçka. Çfarë? Atë sa si dinamiti që morëm, duke u betuar tek njëri tjetri, duke thënë që nuk do t'rregojmë deri në vdekje, sepse ishin të ekzekutuar, po ta merrte vesh një tret, qoftë edhe gruaja. Atëherë vendosëm që duke mos i thënë njeriu këtë sasi dinamiti, duke u këshilluar me ata se unë punoja, me ata zjarmëtarët, me ata që vendosin në për tunelet, dhe mora dhe një sasi fitimi që na mundëson të ikjen tonë, dhe vendosin që ta vënd të këmbët e krye diktatorit shqiptar, Enver Hoxhës, në qendër të Tiranës. Të betohem që kështu ishte. Bile, hetusi, krye hetusi asaj kohë e keni në dokumenta, Qemal Lame në librin e tij e përshkruan. Po, Bujan Albani do vinte tek Enver Hoxha, por nuk e lam ne. Domethënë ai e merr për formë burri, po nuk mundem ne i dash, sepse nëse ju kujtohet, ishte në qendër të Tiranës dhe monumenti i Enver Hoxhës ishte i hapur, s'kishte as maskim, as dru, mushtek në park, ishte diçka që ishte i ekzekutuar aty. Ne mund ta vinim, po nuk mund ta realizonim dot shpërthimin. Atëherë, duke e studuar pak më mirë me tim kushuri, vendosim që këtë sasi dinamiti ta vendosim pak më poshtë tek bulevardi qendror i Tiranës, ka qenë një Stalin dhe një Lenin përballë Hotel Dajdit. Përballë Hotel Dajdit, galeria e artëve. Në atë kohë njerëzit që janë tani të rritur e dinë mirë se ku kanë qenë këto. Lenini i cili tregonte me dorë kështu, nërsa Stalini mbante dorën kështu. Kishte një parsalet i famshëm. Parsalet i famshëm i cili thoshte Lenini, i thoshte hajde pimi kafe te Hotel Dajti, Stalini i thoshte jo se s'kam parë, aq gopsek dhe aq i poshtër ishte. Sidoqoftë, duke parë që ky diktatori e mori rrugën e Stalinit, sepse i interesonte ajo rrugë, sepse diktaturi kishte instaluar në Shqipëri, i përgjante dhe ja kalonte diktaturës së Stalinit. Atër, mes Leninit dhe Stalinit, dy diktatorëve, ju zgjodët Stalinin sepse ishte babai shpirtëror. Babai shpirtëror i diktatorit shqiptar. Thash, ne, nga që nuk e vum dot te Enver Hoxha, do avinim te ky. Dhe na mundsonte edhe një diçka tjetër i dashur sepse mbas Stalinit, nëse ju kujtohet, ka qenë edhe tani, është Parku Rinia. Ka qenë lulista. Lulista dhe mbas Stalinit ka qenë mështek na pemë të lata. Kishte shkurre mes dëtare të në maskoesha. Të cilat ne na mundsonte vajtjen ton para në sy. Në anën tjetër, film para shtatorës ishte bulevardi i famshëm, në atë kohë s'kishte makina, s'kishte asgjë, njerëzit bënin xhiron tradicionale. Ishte koha e përshtatshme për këtë xhiro, ishte ora 7:30, 8:30 darkës, diçka e tillë. Kishte errur, kishte perënduar. Patjetër, ama xhiro ishte maksimale e mbushur plot. Menduam që të mos vrisim njerëj, e kishim menduar më përpara. Rrezën e veprimit. Rrezën e veprimit po edhe mos ta vinin në karkasë metalike këtë sasi dinamiti, sepse
coprat do vrisin njerëz. Menduam që këtë karkas, këtë sasi dinamiti ta vinim në një qese me balt dhe mundësisht të shkaktonte vetëm rrëzimin e Stalinit dhe zhurmën e madhe. Dhe në atë kohë kujtohet, mbasi përshkuam, e lam një fitile rreth 2 metra që na mundësonte kalimin me vrap të parkut rinian. Sa sekonda i te kohë? Mendoj se 1 minutë sa. Mbasi isha këshilluar me zjarmtar, siç thash me ata me fshehuri të plot, i pyesja sa duhet sa. Edhe e vum im kushëri nga që ka qenë Stalini nuk mjaftonte të vendosesh në sheshtet dhe qendrat e qytetit, po Stalini për fat të keq i vini edhe një monument tjetër, një piedestal të rreth 2 metra ca dhe sipër ti fillonte zotronte pastaj 3-4 metra i lart. Pasi ishte një monument, statuj monumentale. Tamam monumentale. Atëre im kushërim ka i hipur më kujtohet në supet e ti, më ngriti dhe unë me atë pakon e dinamitit që vare e fitil, andej mund të kishte policë, mund të kishte çdo gjë, por ne i morëm parasysh. Ne i morëm parasysh si kur sakrifikonim dhe jetën dhe për ta bërë diçka të tillë që popullit të lëviste. Tirana ishte kryeqendra e Shqipërisë, populli ishte më i madh. Intervistat i kisha dhënë, gjithçka e kisha të futur në kokë, duhesh bërë diçka dhe duhet ta bëni me patjetër. Atëherë e vendosa këtë sasi dinamiti tek këmbët e Stalinit, statujës. Në kohën që ndeza fitilin me një shkrepse, mbaj mend që kur ai më rrëzoi im kushuri, kam në rrëmbime sipër kam marr atë fitilin krahu ma tërhoqje dhe pagua siç ishte rra poshtë te piedestali. Mendja na u prish, tensioni ishte i madh, xhiroja ishte, njerëz kishte, policë mund kishte. Nuk fikej më fitili. Fitili nuk fikej më dhe nuk e dija se mund na shpërthente edhe aty, mund ta coptonte. Atëherë e lam aty ku ishte, duke ditur që do bënte atë gjem që e bëri, edhe duke ditur 12 kallëbe dinamit tek bazamenti shtetores. Tek bazamenti siç ra e lam dhe ikëm me vrap përshkruam në një rreth me një vrap që edhe ata vrapusit atletët e mëdhenj do ta kishin zili. Duelëm tek lidhja e shkrimtarëve në atë kohë që është bërë Ministria e Turizmit sot, diçka e tillë, dhe aty kemi dëgjuar shpërthim i cili mendoj se ka shkuar në të gjitha skutat dhe vrimat e Tiranës. Një shpërthim gjigant dhe ne të cilët gufonim nga kënaqësia dhe lumturia që pikërisht atë shpërthime këshim bërë ne. Të nesërmen, mbaj mend që kam vajtur atje bashkë me tim pushuri si njerëz të zakonshëm, dhe gjithçka aty vlonte, njerëz tufa vinin. Çfarë kishte bërë kjo sasi dinamiti, nga që rra poshtë, i kishte dhënë një shtysë dhe kishte krijuar një çarje të madhe Stalinin nga mbrapa, kapota, fraktur dhe po për fat nuk e hodhën dot poshtë, sepse nga këmbët rra pagua dhe nuk mund ta realizonte atë që ne dëshironim. Sidoqoftë, atë çarje, edhe fraktura kishte ndodhur në zemër të diktaturës, në mitrën e komunizmit, Tirana, në blok, pothuajse në blok. Dhe aty, dhe këtu merr një vlerë shumë të madhe simbolike. Ne nuk e dinim se çfarë vlere do jepte ajo, sepse e pam pasaj se si su absorbua nga pushtetet që erdhën ajo vlerë, që spati vlerë. Megjithatë, në shpirtin ton antikomunist, në revoltën ton, ne realizuam atë që donim. Dhe duke ditur që vërtet atë shpërthim do të zgjonte, ngjarjet do vinin. Dhe vërtet po vinin ngjarje të mëdha, të cilat ky popull do të ngrihesh, do t'i tregonte Europës se ne nuk kishim të mbaruar, ne nuk kishim të vdekur. Edhe ne ishim demokrat. Edhe Shqipëria ishte perëndimore, nuk ishte lindore. Në një kohë që sot para një viti kur filluan ngjarjet në Ukrainë me pompozitet të madh, lider të ndryshëm në Shqipëri thoshin populli i Ukrainës rrëzoi Stalinin në Ukrainë 20 vjet mbrapa aktit tim. Por si mora nuk thoni një fjalë dhe vetëm media dhe shtypi dhe gjithçka më kanë çuar në nivelet që duhet. Po si mora nuk thotë një fjalë për triumfusin e asaj kohe i cili e rrëzoi në qendër të Tiranës këtë diktator, këtë kobzi. Kjo është vlen për të parë. Ndoshta unë mendoj që xhelozia e atyre të cilët e gjetën sofrën shtruar, të cilët u ulën këmbë kryqi dhe pan të mirat,
të pseudo-demokratëve, të atyre të cilët nuk vun as, nuk patën asnjë kontribut në lëvizjen demokratike, të atyre të cilët kontributet ishin ndoshta minimale dhe edhe vetra Mizalia i vuri dhe i stisi. Kjo vlen historia da të regojë mbasi ne mos të jemi, se gjithmonë historia në Shqipëri kështu bëhet, mbasi vdesin ata të cilët kanë bërë diçka, atëherë del vlera e tyre. Me shumë dritje. Si piktore të mëndej. Me gjithatë, ne ishim me satisfakcion dhe kënaqësi që kemi bërë diçka. Dhe zdinin ku të fshenin. Tufa, tufa, vinin njerëzit tek. Çfarë kishte bërë sigurimi i shtetit? Kishte hapur një 10 metra mbas monumentit Stalinit, kur di i fare mirë që gjithë piedestali ishte zverdhur nga ajo që nxjerr dinamiti. Dhe kapota ishte qepur, shpejt e shpejt ishte lyer me boj, dihet që kishte zhurma pastaj, akti pastaj i cili ishte një akt që i zgjonte njerëzit, thoshin ore, çfarë po bëni? Vërtet. Zotin Albani këtu të ndalemi. Kemi një bomb në ambasadën sovjetike pas të dytë botërore në kohën e miqësisë së madhe mes Enver Hoxhës dhe Stalinit, por kemi edhe një bombardim të diktatorit. Këto ngjarje besojnë se janë paralele, pak a shumë se ka një distancë prej disa dekadash në kohë, apo jo? Të kuj diktator? Të Stalinit? Të diktatorit Stalin. Natyrisht. Me sa më kujtohet dhe më vjen keq që presidenti i vendit, zoti Nishani, kërkon të aspostoj datën historike të rëzimit të komunizmit në Shqipëri, cila për fatin e mirë është data 20 shkurt, kur populli i Tiranës e rëzoj në shesh këtë ditator të zi, statujnë e ti, se atë... Atë që nuk e bëtët juve, pasi edhe ju e planifikuat. E planifikuat. Populli i Tiranës, po populli i Tiranës nuk ishte një bujarë dhe një gazmend lane, ishte 10.000 e lartë njerës të cilët dhe unë kam asistuar atë ditë. Unë kam asistuar në të gjitha ngjarjet e asaj kohë. Duke kontribuar fuqishëm, por kur vinin puna për të patur dhe për të takuar diçka dhe ta dini shumë mirë, se të gjithë lider demokrata asaj kohë dinin aktin tim, unë isha takuar me ta. Por në rrethin e tyre asnjëherë nuk jam futur. Sepse e pashë ata nuk të fusin. Atëherë çfarë kam bërë? Pash punët e mia. Në vitet sa po rëzuam statuin e Enverit, ika pash punët e mia, pash emigracionin, vura ca lek, edhe realizova atë jetes që unë sot e kam me djersën time. Me gjitha të është tjetër temë kjo. E pash që, do më thënë, presidenti të që kërkon që ta tjetërsoj atë datë vërë, jo se ata nuk kanë kontribut, të shkretet ata të cilët u sakrifikuan kotë. Ishte një akt i cili u bën ndoshta vetë nga sigurimi i shtetit në atë kohë. Por të kriju alibin që këta përparimtarë dhe kundështarë të regjimit enverist duhet të eliminosh, si që u eliminohen. Figurat asaj kohë të cilët ishin në emër, për fatin e keq u ekzekutuan pa gjyq, si që dini, ose me një gjyq ordiner të shpejt. Por nuk ka prelut zëvëndësimi asaj date me shembjen e komunizmit, sepse shembjen e komunizmit, si që thash, e bëri populli shqiptar, e bëri populli i Tiranës duke rëzuar këtë diktator të zi. Dhe këtu e kam fjallën që bashkë me edhe statujat e Stalinit dhe Leninit janë hequr pikërisht 21 vjetor. Nga donë 9 muaj unë për para e kisha hedhur këtë dinamit atje, por në vjetor sa po ishte krijuar dhe forcat partitë opozitare, ishin krijuar dhe atëherë u hoqën monumente me urt të Ramizalisë, s'kishte ku shkonte më, diktatura kishte mbaruar. Ju mendoni se ngjarjet e Timisoaras, Bukureshtit dhe të nëntorit 89, rolet e murit Berlinit, nuk ishin dëgjuar mirë nga veç të shqiptarve, ishin ende një vend i izoluar. Absolutisht, kush guxonte. Por, për parimtarët e gjeni mënyrë, njerëzit të cilët donin të dëgjonin e gjeni mënyrë. Ishin këto televizione të cilat të fshehura në antenë. U vijë zhurmus televizionet. A, tjetër zhurmus, po të paktën në Tiranë dhe në anët kufitare të Shqipërisë shikoj shumë mirë Jugoslavi, Greku, shikoj është Italiani, shikoj është në gjithë. Radiot s'kishe nevojë, sepse të vinde në shtëpi zëri të Amerikës, të vinde zëri Vatikanit. Ishin radiot të cilat të thoshin se që po bëhet në Europë. Dhe pikërisht unë u lidha me këto radio. Dhe t'jepje intervista në atë kohë,
leqë mundësit nuk ishin, po kush guxon dhe t'i bënde, do t'kishe këtë revolt dhe këtë shpirt dhe këtë, pse mos ta them, kurajt, dhe këtë kurajo, të cilët, nuk e them për të mburur, sepse nuk kam përfituar asgjë nga këto, si shta thash pak për para, këto i përfituan ata të cilët e gjithë sofrë nga ati. Por, dihet që gjithmonë gjene madhe e bëjnë trimat. Zotin Albani, arratisja cilësoj si një krim mjaft i rënd në kohën e diktaturës, ju e keni vuajtur në familjen tënde në kurrizin tuaj, por duhet thënë se në korrik të vitit 1990 kemi arratisin masive të shqiptarve nga bunkeri komunist, ngjarjen e ambasadave. A mendoni se ngjarja juaj me ato jehonën që pati në Tiranë dhe jo vetëm, ndikoi edhe tek vërshimi njerëzve në bramasat dhe huaja, pasi njerëzve u erdhi kurajo? Pa tjetër. Unë mbaj mend, si thash, kam qenë në të gjitha, sepse nga që e bëm vetëm me njëri tjetrin bashkë dhe nuk të reguam, ne tani vonë shikojmë që atë ditën e goditjes së Stalinit janë arrestuar brenda natës 247 persona. Diktatura ishte ende në këmbë. Ishte në këmbë. Makina ushtarake e fortë. Atëre, tani i marrin vesh nga arshivat që po hapen. Atëre, u pa mirë se ku po shkonte regjimi. U pa dhe një zhurmë me llatashme të cilin e goditën regjimin në atë kohë, e cila ishte vënia eksplozivit tek Stalini. Njerëzit morën kurajo. Filluan me ato demonstratat e eshtura mbaj mend tek Hotel Dajti, uleshin dhe regjimi nuk i pëlqente që njerëzit rinin ashtu stoik të mbledhur sepse thoshin çka kanë këta, çka planifikojnë. Kemi dhe ngjarjet e Kavajës të shkollës. Kavajës po, të cilët populli i Kavajës dhe i shkollës në 14 janar i kanë ardhur vërdall monumenti Stalinit që për fat siç ishte në Tiranë ishte edhe në Shkodër dhe këtu ishte në qendër të Shkodrës monumenti Stalinit bizatronte 4-5 metra i lartë. Dhe vërtet ata u arrestuan e u dërmuan në atë kohë. Por, ngjarja ime, goditja që i bëm Stalinit në atë ditë dhe në mitrën e komunizmit, si thash, në Tiranë, ishte ajo që solli lëvizjen e njerëzve. Tirana në atë kohë ishte metropoli dhe ndjeshmëria më e madhe kashë ngjarjeve lindore që po vinin. Ishte ajo e cila e ngriti me fukaralekun që kishte ky popull, e ngriti nivelin e tyre për të shkuar diku. Ne mbaj mend arratiset në masë, në kufi, i kapte sigurimi, i kapte ushtria, i vrisnin në kufi, i merrnin boll që do të i bënin një vrasje të dytë duke i marrë, unë kam parë kushtet disa kufoma, i lidhin me tela me gjema nga këmbët dhe i të rinin zvarë në për qytetet kufitare dhe fshatrat që ti kuptonin, që të friksoheshin njerëzit mos t'iknin. Po si mos t'ike nga i regjim, i cili s'po jepte bukë, bukën, elementin kryesor të ushqimit s'po jepte. Për çudi, më ngjajnë edhe momentet e tanishme, kur shqiptarë nuk e marrë vesh pse po ikin. Jo nuk e marrë vesh, e marrë vesh shumë mirë. Sot jemi me vizat e liberalizuara. Pikërisht, po ikin, po kërkojnë nga sytë kamës strim. Dihet që kur një popull kërkon të iki, kërkon të lërë folen e tij i ka krijuar gjithçka të mirë. Mallin për tokën e për gjithçka, atëherë ka një arsye të fortë. Dhe qeveria, qeveritarët e sotën duhet i vënë gishtin kokës mirë se çfarë po i bëjnë këtij popull. Mënyra më e keq është kur nuk i krijon kushtet minimale një populli për të jetuar. Për fat të keq, edhe populli si vlla i Kosovës po e bën këtë. Atëherë më lindë drejtat kuptojnë që ka politikanë të korruptuar. Marrë shkasë nga debatet e fundit parlamentare që po bëhen tani është për të vënë duart në kokë. Mbasi janë gopur mirë, si thash, ata të cilët ulën në sofrën e pamerituar, ata të cilët nuk dhanë një kontribut minimal për lëvizjen demokratike dhe për ditët e mira që po gëzojnë. Janë bërë përkundërzi me politikën që kanë përfaqësuar miliarder, pusadorës, servil, maskarenj dhe brenda llojit kanë filluar të godasin njëri tjetrin. Por jo sepse për popull, nuk u dhim se të fare. Kanë po godasin njëri tjetrin vetëm për zonat e influencës, vetëm për mafjen dhe për gjithçka të cilët ne do ta bëjmë. Pikërisht ka ardhur momenti të ndjekim insertin ton të dytë. Ju lutem regjia. Ka kaluar një çerek shekulli nga shembja e diktaturës, por pavarësisht kësaj, gjurmët e regjimit komunist ende nuk kanë zhdukur plotësisht. Në realitetin tonë të përditshëm, ne ende flasim për hapje dosjesh apo lustracion. Ne ende përpiqemi të pastrojmë nivelet drejtuese të shtetit tonë
nga gjurmët e komunizmit. Por nuk është vetëm kjo, sa do paradoksale që duket, akoma në për disa lagje të qytetit të Durrësit apo muret e ish fabrikave, ekzistojnë bishkrime dhe sloganet e një kohë tjetër, kohë e cila sundoi me dorë të hekurt në periudhën nga fundi i luftës së dytë botërore e deri në fillim të viteve 90. Fasadat e pallateve të qytetit të Durrësit janë lyer me 10 herë, por dora e pastrimit ende nuk ka mbërritur gjithandej. E në këtë pjesë të qytetit të Durrësit, e njohur si zona e parafabrikateve, gjurmët e regjimit të kaluar janë ende të dukshme. Dekomunizimi i Shqipërisë për fat të keq ende nuk është arritur plotësisht, e kjo mbetet një sfidë para së cilës shoqëria dursake dhe ajo shqiptare nuk duhet të përkulet. Regjimi që e zhyti Shqipërinë në izolim, mjerim dhe varfëri akoma nuk është çrrënjosur, të paktën në dukje. Këto pamje të Durrësit të sotëm tregojnë më së miri këtë fakt. Madje për fat të keq, në shumë raste festash si 1 maj apo 29 nëntori, nuk mungojnë nostalgjikët që nderojnë me grushtin lart. Është çuditshme, por këto rudimente të diktaturës gjenden ende në rrugët dhe rrugicat e Durrësit, qyteti i cili që nga themelimi i tij mijëra vjet më parë deri në ditët e sotme ka parë gjithnjë nga perëndimi. Zotin Albani, sa po pam se ende në muret e qytetit të Durrësit kemi atavizma të diktaturës, thënie të tilla si lavdi PPSH-s apo të tjera, të cilët ende nuk e mshirë. Përse? Populli jonë, përveç se është popull i zgjuar, i mençur edhe perëndim dashës, për fat të keq kemi edhe të rojitur shumë. Ora, unë nuk e kuptoj, ndoshta brezi që po ikën, i cili, jo brezi që po ikën, po familjarët atyre të cilët përfituan nga sistemi komunist, ishin në kryet nomenklaturës, ishin drejtore lartë të cilët kishin, Enver Hoxha i mbante mirë, i regulonte me ushqime, me gjithçka. Dhe nostalgjikët e Enverit të cilët pa shkak, pa parë se çfarë kanë dhënë, pa bërë krahasimet me çfarë kanë jetuar dhe çfarë po jetojnë. Kjo është politikë dritshkurtër. Edhe unë i kam parë. Për fat të keq, ka edhe në Tiranë. Edhe në Tiranë. Po më shumë këto zonat e rurale të jugut, të cilat Vlora, Gjirokastra, paka shumë Durrësit, gjitha të cilat... Kemi dhe ndërime me grusht. Pa tjetër. Në ndorë. Po ku i qonë mushka të gjanën. Ore, mirë këta të rojitur të cilat janë në pragun e vdekes dhe do ikë një ditë. Po këta që i pasojnë, këta të rinjë. Këta, unë do isha dakord si që ka Shtetet e Bashkuarat Amerikës, të ndaloj me ligjë, si që ndaloj në fillim sa Liberisha. Të ndaloj me ligjë partin komuniste. Partin e 1001 të zezave për këtë kompë. Nuk e di se ç'bëhet. Ju mendoni se dekomunistizimi i Shqipërisë nuk është arritur? Nuk është arritur absolutisht. Po e shikojmë dekriminalizimin. Po e shikojmë në parlament kemi me 10 deputetë që vinë nga zona e krimit. Mo shikoni ata të cilët japin në i detaj media tuaja të cilët me zi e kanë kapur ose ja u kanë serviru. Por i gjithë, po thuaj se gjysma e parlamentit është kriminalizuar. Ka sistemi im politik nga që mua më vjen jashtëzakonisht keq. Si mund të ikin shqiptarin në këtë ditë kur akoma më shumë duhet ta ndërtoj ekonominë e tij këtu? Mos është ndonjë strategji, Zotin Albani, pasi shqiptarët kanë bum demografik. Mos është ndonjë strategji eksodi si në Kosovë ashtu edhe në Shqipëri për ta balancuar këtë bum demografik të shqiptarëve? Jo. Unë mendoj se varfëria, pasiguria e jetës, të merri që përshikojnë kur zihen dy politikanë. Atëherë mendoj se ç'mund të bëhet me njeriu në thjeshtë. Ka impakt tek njerëzit. Impakt të merr. Tritoli i cili është bërë modë. Qësh kjo? Si mund të goditet një njeri atë ose një makinë ose një pushtetar të cilin e ka zgjedhur populli? Por shikojmë që tani po hapet, këto ditë është hapur një debat i madh brenda strukturave të qeverisjes. Po me të drejtë veç. Sepse ata nuk vriten për popull, ata mund mendoj 1000% që vriten për njëri tjetër, për zonat e influencës. Për pasuritë të cilat tek tuk ja u shkurtojnë ose... Është një strategji e cila nuk funksionon. Dhe populli është ai që ha më shumë dhe e ndjen më shumë. Stash, e njëjta strategji është edhe në Kosovë. Natyrisht dhe fuqit e huaja u dëbëja
KGB-ja, çka ish KGB-ja, janë sistemet... Janë ende në këmbë, janë në këmbë, sepse e quajnë zonën e tyre Shqipërinë. Dhe të tillë duhet ta bëjnë të destabilizojnë. Zonë të traktatë Varshavës. Pa tjetër, duhet ta destabilizojnë që brenda këtij kuadri të thonë që kjo është jona. Ne, edhe pse jemi vendi NATO sot. Shikoj që po bëhet në Ukrajinë. Ukraina e odhi përfaqësoi rrymën europiane. Shikoj që po bën Rusi, ka hyrë, e mori, e më vetësoi krimen e të tjera. Ka kryer enklava. Që janë këto? Kjo është fillim, prag fillimi i një lufte të tretë botërore, të cilët mos e pafshin kur syton, se do jetë një tmerr. Atëherë, ju po shikoni këto ditë në media si thash, një poshtërsi. Atëherë, unë jam i bindur që edhe pse mund të punoj, edhe ose të duket sikur punon, kryeministri, nuk mund të realizoj, megjithse ka bërë punë goxha të madhe këto ditë, me shumë fusha, energjia, arsimi, ku do, lamje, ishte një tmerr, të për çdo vend punë të vihet paguaja që të futesh. Sidoqoftë, por ka një kundra balans, ka një bumerang i cili s'po e lek dhe s'do ta lej. Siç nuk la berish. Është një fuqi ndërmjetëse e cila godet sa majtas, sa djathtas. Është koalicioni i LSI-s i cili nuk mund ta çojë përpara kur qeverisjen. Qoftë majtët, qoftë djathtë. Absolutisht jo. Është një politikë e fshehur e cila nuk mund ta kontrollosh. Mër zotri, si mund ta kontrollosh një njerëz i cili ka marr pjesë me deputetët e tij dhe është gati që të shkëputet dhe të lënë balt. Këtë fatë pati Berisha me koalicionin që pati. Rasti i erdhi Berishës për ta goditur, nuk e bëri. Rasti po i vjen edhe Edi Ramës, po nuk e bëri. Dhe nga kjo do të apsoj. Zotin Albani, ju keni vënë dinamit tek shtatorja e diktatorit Josif Stalin. Por, ende në Tiranë, thuhet sot takohemi tek 21 dhjetori, e cila për hir të së vërtetës, është një atavizëm i diktaturës pasi na kujton ditëlindjen e Stalinit. Si mund ta çrënjosni të thënia, ende sot apo jo, në Tiranë? Është për të ardhur keq. Vërtet. Por, nga mosnjoja. Shiko, nga mosnjoja më shumë, sepse nga që vite u bën, të 21-sh, ku do takojnë, ku do vesh të 21-sh, nga po vje, nga 21-sh. Atëre, kjo 21-sh shumë në shumë shqiptarë, ndoshta nuk e din se çfarë është, çfarë 21-shi është. Ta marrin vesh mirë se është ditëlindja e diktatorit më të madh të botës, Stalinit. Sepse vdekjen e kishte dje, par dje, në 5 mars. Nga 5 mars. Por, ditëlindja e ti, jo sheshet e Shqipërisë, e Tiranës, po në shumë sheshet e botës është vendosur, botës lindore, është vendosur kjo ditëlindje, ky 21-sh. Prandaj, nuk mjafton dekretet e presidentit për ta zëvendësuar këtë datë. Mjafton kurajua dhe media duhet bëni të qartë se kush është 21 dhjetori. Është ditëlindja e një diktatori. Dhe duke e parë të tillë njerëzit shqiptar do ta dinë pasaj dhe nuk do të thonë më ashtu, po do thonë tek sheshi që mundi vihet. Zotin Albani, ju thatë se shumë njerëz duan të largohen nga ky vend pasi janë të zhgënjur nga politika, 25 vjet pluralizëm. Duan të largohen nga Shqipëria, duan të largohen nga Kosova. Ju në vitin 93-92 keni qenë në Australi, besoj në vendin më të largët të mundshëm nga Shqipëria. U rikthyet apo jo? Keni besim, hyni tek optimistët? Shiko. Unë i ngjaj gjyshit tim, i cili 20 vjet ndeti në Amerikë, siç thash, edhe u kthye. Gjyshi im me porositis me Iqemal në atë kohë në 1912 ka ngritur flamurin në Brooklyn. Më thoshte gjithmonë. Ishte patriot dhe adetar. Dhe unë ndoshta i ngjaj aty. Unë isha në vendin më të begat të botës, atje ku ishte im xhaxhaj i Aratisë. Nga që e pash të merin që kaloi familja ime dhe ky nuk u bëj gjallë, kur vajta pash se shumë gjëra kishe... Si këtë Australi, me ambasadat, me eksodin... Basi hodhëm busin e Enverit në 20 shkurt të vitin 91 dhe pati shumë protagonist për hyrë hatër të vërtet dhe pseudo protagonist të cilët morën gënyën dhe morën vlerat, morën dekoratat e asaj dite të cilët është për të theksuar një farë sa i mirë Maloku e sa të tjerë të cilët nuk kanë qenë fare atë ditë. Por nuk kanë qenë dhe partitat ditë, ta dini. Mund të vi keq ose mirë. Ai popull i cili u ngrit vetë atë ditë. Revolta. Ku ishin partitë opozitare? Ku ishte opozita?
duhet thënë, të lutem shumë, ju jeni emision dhe jeni televizion të cilët kurajos, por edhe jo i indikuar nga politika. Por, duhet thënë, ai popull e hodhi. Dhe, njerëzit të shti, pan, se duke u hedhur monumentit, do vinde një qeverisje dhe do vinde një klasë politike cila do t'i sill dhe mirëqenit. Ka ndodhur shumë gjëra të mira. Nën qeverisjen e demokratëve ka ndodhur shumë gjëra. Hyrja e Shqipërisë në NATO, liberalizimi i vizave, mbetësimi i Kosovës, që s'kishte shanse ta bënte njëri. Po e bëri aleatja jonë më e madhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, cilën ne duhet i ngrihem në këmbë ta nderojmë për politikën e saj që nga Wilsoni, i cili e ka mbrojtur Shqipërinë nga coptimi i komshive tanë, i grekëve dhe i serbëve, e italianëve. Dhe nga politikanët i madhi George Bush dhe Clinton, i cili bëri luftën për të dëbuar hordhitë e Miloševićit. I cili që në fushkruj shpalli pavarësinë e Kosovës. Ajo po, që në Tiranë jo tha, sot dhe kur meth, sot Kosova është e pavarë. Firma e tij e hekur dhe solli më vetësinë e Kosovës. Më vetësinë e Shqipërisë, në fund fundit është Shqipëria dhe atje. Tasi. Por, unë nuk jam dakord, ç'është kjo argalisje dhe ikje nga sytë kam dhe këtyre njerëzë. Shqiptarët do të mblidhen. Unë erdha nga Australia, nga vendi i Begat, me 100.000 dollarë në 93-shit. Si u priti Xhaxhaj në Australi, takimi i parë, si ishte? Shiko, Xhaxhaj ishte i përmalluar, kishte ikur që në 48-ën, që thash. Kur e takova, u habita dhe vetë. Nuk, ishte njeriu i parë që i takonte nga familje. Në dhënë, ne na i bënde sigurimi i shtetit, na dërgonte letra në shtëpi. Na thoshte që unë, Xhaxhaj juaj, dhe do të thënë vllai juaj jam këtu, në Jugosllavi. Ka marrë në Bitola. Kujtohet i kam lexuar vetë letra. Monastir, ju i skenonte letra. Sigurimi i shtetit i shkruante sikur ishte ai dhe i jepte edhe vulën e Australisë të gjitha. Ka punë dhe shkrimin. Patjetër, vëllezi se unë nuk e njihja, po vëllezi thoshte shkrim i tij. Vëllezi që e njihin që ishin rritur me të. Dhe kur domethënë na thoshte kërkoni çfarë të doni. Ata doni sigurimin tash që në 73-shin na vinin këto letra që në vitin 73, 74, 75 donin që na klasifikonin një herë mirë dhe na bënin kontingjent për burgjet. Por këtë gjë, xhaxhallarët e mi, hallot e mia, nuk e hengën. Sepse e dinin që ishte sheqerosur. Pastaj edhe ta dinin që ishte ai aty. Ata nuk guxonin se i kishin hequr nga punërat. I donin më shumë ne na kishin na fusin në burg, gjyshin time kishin futur në burg. 5 vjet për agitacion e propagandë. Një djalin e xhaxhaj tim, Petrin Albanin, e dërmuan fare, e futi 16 vjet. Gati e përshkatuan, e dënuan një me përshkatim, pastaj ja falen e... Dona, një kalvari të rvuetis dhe ne e dinim se çfarë po bësh. Dhe si mund të ashtu? Atere, duke qenë dhe nga natyra patriot, unë kisha kontribuar për këtë vend. Unë që në momentin që ne atë ditë rëzuam shtatorën e Enver Hoxhës, të nesëm e ne kemi shkuar blokut, më kujtohet që një njeri me megafon nga ka kësër. Një palaqo i cili... do të mbaj përgjegjësi historike për këtë popull. Sepse ai blok atë ditë do ishte shfarosur, siç ndodhi në Rumani, me pak ekses dhe me pak gjak, por vërtet do donte dëshmor atje. Ata do jepnin jetën atje se ishte bloku i gjithë, ishin familjarët e tyre. Ama ai nuk na la. Ktheuni e thoshte. Ishte një për një biçim kamioni të vogël. Ktheuni se do ta rregullojnë ne këtë punë. Çka jemi marrë vesh ata dorëzohen be. Populli i paformuar dhe e gënjeva, e hengri atë. Ka qenë një Neritan Cega, i cili për fat tani breth Europës dhe i shikon të mirat e këti pushteti, sepse e shpërblyen për atë që bëri vërtet, sepse në të gjitha dikastere dhe në të gjitha vendet janë pasusit e komunizmit. Dhe prënajnë e nuk e dekomunizizojmë dot sistemin. Si do të bështi këtë punë? Si do ta bësh kur ti i ke në krye dhe në kryet, akoma më tepër në kryet qeverisjes? Ke njerëz të cilët e kanë kushurinë antarët e byrosë politike, në mos më shumë, mos themi më shumë. Atëherë, kjo është për të shqetësuar dhe më vjen keq. Unë, nga që isha patriot, u ktheva, nga që e gjej veten në Shqipëri, sikur edhe aty të kaloj, më falë për shprehjen, rrëketë nevojtore dhe gjitha, por jam në tokën time. Dhe nuk i ngjalla xhaxhajt, për i ngjalla gjyshit tim, i cili u kthye me pasuri dhe investoi këtu. Dhe unë atë çik pasuri që më dha pothuajse 100.000 dollarë më dha ai.
Ibn Xhaxhajit, që ishte në gjendje për hadër vërtetës. Kishte punuar. Dhe i thoshte, si ke vendi këto? Kam punuar në minjera, thoshte. Kam sakrifikuar jetën gati, thoshte. Në qymyrë, në minjera dhe qymyrë gurëse. Ja, Australia ishte shumë e pasur. Vetëm një ditë pune ishte e imja që punoja ishte $200 në ditë. Po e një australian ishte $400-500 në ditë. Në ditë, jo në muaj, në ditë. Në logaritë se çfarë pagë ishte. Asistenca e tyre unë habitesha pa punuar. Ata vetëm simulonin, thoshin, lindin sa për shumë njerëz. Vetëm mbaheshin me nga $2,000-$3,000 në muaj vetëm kalamaj. Ishte një sistem i jashtëzakonshëm. Por kanë fatin ata që kanë shkuar, do thoni ju pse ne nuk mund të rija dot. I cili isha krijuar që të bëja pjesë në këtë sistem. Por duke bërë pjesë dhe duke kontribuar për mirëqenien dhe për atë që erdhi demokracinë shqiptare, atëre pse mos ta bëjmë të gjithë këtë gjë? Forcat politike nuk duhet të komandohen nga bandat. Unë i njoh shumë mirë bandat e tyre, të cilat janë në të gjithë territorin e vendit. Pa dekriminalizimin e këtij pushteti dhe pushtetit majtas e djatas, të gjithë kanë banda. Të gjithë kanë pasus. Të gjithë shkojnë në sistemet e votimit me këto banda. Të dini mirë se ky këmb nuk do vë. Dhe Shqipërisë nuk dihet, do na duhet një princ vidi, i cili do na komandojë se ne shqiptarët po quhemi kudo jo shtet formos. Kjo është për të ardhur keq. Zotin Albani, jemi në minutat e fundit të emisionit ton. Çfarë mesazhe keni për dhënë apo çfarë keni për të shtuar? Shiko, ne sakrifikuam dhe jetën në atë kohë. Do ta sakrifikuam dhe jetën për ditët që erdhin, që gëzon ky brez dhe shqiptarët. Unë do desha siç na bashkoi dhe siç na finalizoi në bashkimin e kombit, në gjysmën e kombit e cila është Kosova, dhe inshallah me hyrjen në Komitetin Evropian, në Bashkimin Evropian, do të na bashkohen edhe pjesë të tjera të Shqipërisë. Ne të jemi një komb vital, një komb me mirëqenie, një komb i cili të mos bëj dallime o ai sa ka ose ne mos shikojmë xhepat e njëri tjetrit, mos shikojmë për shikojmë punën, shikojmë zhvillimin, shikojmë përparimin, sepse jeta është e shkurtër dhe duhet ta jetojmë. Më vjen mirë që ju më ftuat dhe do të jem gjithmonë i ftuar i juaj sa herë që ju doni. Por shqiptarët do të bëjnë gjën më të madhe, të dekomunistizohen nga regjimi i kaluar. Të distancohen. Të distancohen dhe akoma më tepër të distancohen nga krimi. Sepse krimi është ajo falangë e cila nuk do ta lejë të qetë vend dhe do t'i thotë shqiptarëve nga sy të kemë të ikni. Është atë mësh. Të nderuar televizikues, Meridian 19 është gjithnjë një dritare e hapur e opinioneve, mendimeve, këndvështrimeve dhe analizave të ndryshme.